Mirë, jemi rikthyer. Tashmë është momenti që të flasim për aspektin ekonomik për të gjitha shenjat e horoskopit. Do të flasim patjetër për mënyrën se si do t'i gjej viti 2024. Dhe jemi në fakt në studio me Fjorza Mullahaj, eksperte mineralogjie. Mirëserdhe Fjorza. Mirëserdhe. Çfarë energjie gjete këtu në skan? Ta nisim nga këtu. Unë gjeta një energji shumë të re, duket si një fillim i ri. Edhe kjo është gjë e mirë sepse tregon që energjia është e pastër. Që mund ta strukturoni si të dëshironi ju, me dashje ose pa dashje. Përpara se të shkojmë te viti 2024, do doja në fakt ta nisni me një përmbledhje pak për 2023-in, me që jemi në orët e fundit të tij edhe ndonjëherë duhen bërë edhe ca bilance, ca llogari. Si ka qenë? Ka qenë i lodhshëm. Ka qenë i lodhshëm, edhe që në fillim u përcaktua si një vit karmatik. Njerëzit kur dëgjojnë fjalën karma, mendojnë për diçka shumë të keqe. Trëmbe, no? Trëmbe. Mendojnë që do i rikthehet diçka që kanë bërë, diçka që kanë ndërgjegjë. Në fakt, shumë probleme janë rikthyer dhe shohin në bashkëbisedim me klientët tanë, edhe thonë që kanë hasur vazhdimisht të njëjtat probleme. Edhe i them që arsyeja kryesore është që nuk kanë mësuar diçka. Nëse ti del përpara vazhdimisht në njëta situatë, ose ti nuk po mëson diçka. Nuk ndodhin gjëra që të ndëshkohesh. Nuk është qëllimi i universit të ndëshkohesh, të vuash. Por të të bëj të mësosh. Ti duhet të mësosh që të lartësohesh e të kesh një jetë më të mirë. Qëllimi gjithmonë është për më mirë. Por nëse ti nuk mëson, si të mësosh? Do të jesh përsëri përpara e një sekondë. Nuk është rastësi që unë po përjetoj po të njëjta gjëra. Ose siç thon ca goca që unë takoj gjithmonë po të njëjtin lloj njeriu i cili është i papërgjegjshëm, nuk do lidhje. Nëse ti je personi që takon po të njëjtin njeri, i bie që energjia jote tërheq vetëm atë kategori njerëz. Dhe realisht problemi je ti dhe jo ata. Sepse ti je një dhe ata janë shumë, nuk ka mundësi shumë vetë 300 pikërisht nga ty, vetë që kanë të njëjtin problem. Nga energji. Po, cilat shenja mund të specifikojmë që të bëjmë pas krahasimin, cilat janë ato shenjat që kanë patur, le të themi jo që kanë qenë më problematike, por që kanë patur një 23-shit, dinamik vit të vështirë, një vit të vështirë. Një dinamik më komplekse. Shumë pak njerëz përjashtuar shenjat, domethënë, individ kanë arritur të kenë atë që donin dhe në mënyrë të thjeshtë. Se mund ta kenë arritur atë që donin gjatë 2023-shit, po me shumë vështirësi me dy fishin e lodhjes. Edhe kjo ka qenë kryesorja, që dhe gjërat që janë bërë me më shumë mundim se sa zakonisht. Zhëri që ka qenë shumë, shumë e frustruar, edhe ka pasur edhe shumë konflikte, diskutime. Dhe kjo vina lodhja, në që se ti lodhe, sepse po meresh me të njëtë një që duhet ta kishe përfunduar për e kosh, për një kohë të gjatë, fillon më gëse durimi, fillon konflikte. Po në pjesën e financave, si ka qenë? Nuk besoj se ka qenë fort mirë, po, nuk ka qenë mirë. Edhe besoj që ata që na dëgjojnë arrin ta kuptojnë fare mirë. Po, po, nuk ka qenë mirë. Dhe po të vini re, këtë Krishtlindje nuk keni parë njerëz gjatë festave, se ne japim edhe shumë dhurata për vitin e ri. Me qese në përduar, në për rrugët kërësore. Nuk po flasin fare për biznesin, do më thënë që të pjosin biznesit dhe këto. Dhe po të shofësh atmosfera nuk është. Pse? Se kjo vjen si pasojë gjithë vitit. Njerëzit kanë argjuar më shumë se zakonisht, kanë munduar të kursejnë, kanë argjuar të papritura. Dhe me retrograding ka dalë makina, pajisje, telefona, mikrovalë. Kështu që duhet të kemë kujdes, do ketë retrograd kur në ndodhë në 2024 dhe një informacion lidhë me këtë. Shdo vit ka, sepse lëvizje, do me thonë, do si ndodhë planetet, do lëvizin, nuk ka. Pa tjetër që më në tyre, që nuk varë nga dëshira jonë. Ideja është që shdo retrograde vjen ndryshe. Në qofë se ti ke kaluar një fazë reflektimi, ke vënë disa qëllime, ke kuptuar pse je në këtë gjëndje, është shumë e thjeshtë retrograde. Ka rasti për shumë që se ndje fare. Mund të kemë një qip blokim në komunikim si lodhje, po është gjë që nuk përshpun. Po në qofë se unë kam pasur situatat të lodhshme, ka munguar durimi, kam qënë jashtëzakonisht e sfilitur, kam normalisht kjo ndikon dhe në shëndetin mendore dhe për qëndrimet, të gjitha ndjen shumë fisht. Kështu që duhet të kujdesem që në fillim të vitit. Si ndikon retrogradi në aspektin ekonomik? Përveç dëmeve materiale që shkaktojnë. Po ja, po patë dëm materiale do ajrosh më shumë. Unë njoh të paktën 4 persona që më kanë thënë javën e kaluar që janë detyruar të blejnë përsëri diçka që e kishin pothuajse të re. Tani në fakt që po mendoj, edhe un kam pasur kështu probleme me pajisje elektroshtëpiake. Po po, shif, edhe këtu që në studio për shumë mikrofona, jo.
televizion, dioletë, dhe më thonë, ka vështirësi. Ka vështirësi, ka dhe vështirësi në komunikim. Unë i këshilloj shumë njerëzit që kure, shofi që fillon faza retrograde, të marrin frymë para se të flasin, të mendohen, edhe mos të mundohen këti të përgjigjen tjetrit në të njëjtën mënyrë që i flet. Nëse dikush flet me nerva, prodhon jone negative. Qa bën të sulmon ty? Trupi jot fillon kryon hapsirë dhe i përthit ato jone negative, sepse ti e lodhur, si shtam. Dhe ti flet keq, dhe shtojnë jonet. Ai përsëri, e qa ndodh, nuk merë vesh më asnjë gjë. Po që sa ish nevrikoso dhe ti përgjigjesh që, okej, do ta zgjidhim. Qetësohem. Pra dikush duhet jetë aty për të ekuilibruar edhe për të balancuar situatën. Po ti vendos, domethënë, nëse dikush e ka filluar, ti e që vendos si do shkoj. Je ti ajo i vë pikat mbi i kësaj situate. Po në një ditë më njerëz, kështu që e kam provuar. Kam provuar në ditë që kam qenë lodhës, kam pas durim dhe kam thënë, erdhe seriozisht tani me këtë qëllim? Pse vërtet, çka ke? Okay, ka qenë një mënyrë për të qetësuar situatën. Po, jo, ka qenë kjo është mënyra ime agresive. Okay. Po, por rastin që çka ke? Mos ka dikur retrograd? Ti më zgjidhur. Ç'ke je ti? Po mos ta sarok kështu. Hajde zgjidhni. Tani që të shkojmë pak te klima e biznesit. Ne folëm që në retrograd patjetër ndodh edhe të kemi probleme me komunikimin. A duhet të shmangim marrëveshjet e biznesit gjatë atyre ditëve? Po, ka momente, sidomos në fillim. Edhe në fund që qëndron ia dhe është me lodhshmja, ne jemi në fazën tani të ijes, se mbaron për pak. Nuk kemi kapacitet mendor mjaftueshëm të qartë që të marrim vendime të duhura. Në njëra dyqanet tona, unë e kam firmosur gjatë retrograde kontratën, në kulmin e retrograde, s'duaj për të sfiduar. Punimet në një ambient që duhet zgjasin 15 ditë, zgjatën 3 muaj gjysmë. Okej, kështu që ndikimin e ka pas. Flasim për çdo gjë të mundshme. Cilat shenja do jenë më të favorizuara, gjithmonë duke i referuar aspektit ekonomik në 2024? Në eksperienca ime, unë nuk jam astrologe, mendoj që 2024 do jetë një vit shumë i mirë. Të lutem thuaj peshorën, të lutem. Është peshorë. Mos harrou Jorin, të lutem. Ose po e thash unë në taksa, e zgjidhem. Po le të mendoj. Të gjithë atë. Çdo gjë është me energji. Ne do un për shembull do mendoj që për Jorin do jetë një vit fantastik dhe do kemi bonat në natë. Ne duhet ta dëgjojmë që do të besojmë dhe ta manifestojmë patjetër. Manifestimi është gjë fantastike që kemi. Ne mund të rrasim çdo gjë, mund të rrejë çdo gjë. Po ka një problem që truri jonë është më i predispozuar për të menduar negativisht sa pozitivisht. Po të shkosh me dimë parë që të vjen, është i keq. Tak? Po ta korrigjosh pak të, është proces i gjatë, i lodhshëm, po ndodh, mund të kesh shumë gjëra, mund të dalin përpara shumë kollaj këto mundësi dhe situata. Nëse për sa i përket pastaj pyetjes tënde, shenjat kardinale deri në janar 2025-s janë të favorizuara. Nuk vjen kollaj. Okej. Jemi të qartë. Prandaj thashë është një vit shumë i mirë për të gjithë. Nuk është rrugë e shtruar, po do arrini gjithsesi. Po më mirë se ne që s'kemi rrugë fare. Peshorët, meqense i këtu 10 shenjat kardinale, do kem problemin e shkëputjes së logjikës nga emocionet. Okej. Disa gjëra që ti shmang sepse nuk do të bësh share, nuk do të prishësh emocionet tua dhe të hysh në diskutime të pakëndshme, do duhet se s'bën ti bësh. Nuk mund të shtyjmë situatat me idenë që... Do na duhet në një farë mënyrë të dalim nga natyra jonë, nga karakteristika tonë. Po, gjatë duhet në zgjidhur. Dhe unë peshorë jam, kemi një gabim që duam paqe me të gjithë. Po, gjithmonë duhet vendosen pika mbi i, edhe ka kohë specifike që duhet ta bësh se s'bën për të mirën tënde. Edhe kjo është faza e dur që duhet ta bësh me pa tjetër. Njëta gjë funksionon për të gjitha shenjat. Që do të thotë që do kesh një vit fantastik nëse ke mësuar diçka nga gabimet e 2023-shit. Nga gabimet e viteve më përpara. Pse nuk të funksionon ty kjo gjë që ti më zje prret? Pse nuk qëndron ti gjatë në një punë? Gjithmonë e kanë fajin ato 15 kompanitë që ke qenë ti? Apo ka dhe diçka që janë dhe të dëshpëruara për punonjës të mirë dhe mezi po i mbajnë dhe po japin më shumë lek nësa kishin ndërmend dhe shumë gjëra të tjera? Apo ka diçka që vën ti gabim? Pse funksionon marrëdhënia? Pse sarin të kursesh? Nuk ka lidhje me fatin ose me një energji që të ka i natë ty. Nuk ndodh, harojeni këtë. Nuk ndodh. Ka diçka që ti e bën gabim edhe duhet të mësosh, të reflektosh me qëllim që 2024 të jetë fantastike. Ju këshilloj që 2024 sapo të filloj
me një letër instrolaps, shkruani ca gjëra që do doni të ndryshoni, që do doni të përmirësoni, që nuk ka shkuar mirë, flisni me njerëz rreth tyre nëse nuk keni koshient, që t'ju këshillojnë. Cili është problemi me një mendim? Pjesa më e madhe, okay, i bëjmë ato objektiva ose ato gjëra që duam të ndryshojmë në dhjetor, dhe në mes të janarit kemi hequr dorë, si t'ia dalim, si t'ia bëjmë që deri në fund të vitit të qëndrojmë të vendosur për t'i arritur ato objektiva. Ka një problem, do ne shoh që njerëzit se kanë marrë shumë seriozisht jetën. Që do me thëmë, kjo është shumë e rëndë, më falni, por duhet ta mbyll me një sinqeritet të jashtëzakonshëm. Kjo është mundësia jonë. Ne jemi këtu, erdhëm si erdhëm, nuk ka rëndësi, ne jemi këtu. Kemi këto mjete, kemi lindur në një X familje, i përkasim një X besimi, kemi një X kapacitet ose mundësi për të shkolluar. Kaq kemi, që do bëjmë këto gjëra? Do presim që të na vi dikush e thotë, shiko se unë mendoj se do të privilegjoj ty, e do t'ja më shumë në asa po bën, nuk ndodh. Mundohu një brënda mundësive, kapacitetit dhe aftësive tuaj të bëni maksimumin tuaj. Kjo është, në qëse ti vendosë në mes të janarit që of, unë jam shëndoshur me bezdis fakti që jam shëndoshur, okay. Ka për njëzë që i bezdis, okay. Unë jam shëndoshur për bezdis fare, të vazhdoj okay. Kësho. Po, nuk mund të zgjidhësh dhe të mbasësh kalori duke diskutuar, duke u qarë me shoqet ose me partnerin tënë. E zgjidh duke ungritur e duke bërë një aktivitet fizik. Në qoftë se ti nuk të dalin lekët, nuk e zgjidh duke pirë kafe gjithë mbasditen. Shko që një punë 3 orë. Ose mundohu të fitosh më shumë nga asaj që bën. Pra, ose kur të jemi përsëri të ftuar. Pa. Ftuar të dyja sërish në saj. Vitin tjetër do themi që un kisha dëshirë që këtë vit të gjeja dashurinë ose të kisha më shumë të ardhura që të bëja më shumë qef, ose të gjeja më shumë kohë për veten time ose të isha më shëndetshme. Ç'a bëra? Diku, në aprili, tash e u, lodhe mund tani. Unë do jetoj dhe 50 vite të tjera. Do kemë kohë. Mami po e shty kështu duke ankuar. E duke thënë që jas me ecë mua se ka fajn fati, se sa të riun tani të lodhem e të punoj 2 orë më shumë, edhe të fokusoj më shumë në shëndetin tim të ha më mirë, e të marrë ushqim me vete me tasa, kush i bën këto? Pra, është zgjidhje personale. Pra, wishlisti që ne përcaktojmë në fillim të vitit, le ta quajmë, duhet të jetë diçka që është e realizueshme brenda mundësive tona, në mënyrë që ne mos ta humbim këtë motivim pastaj në prill. Po, po, pas 6 muajsh, që ti do kesh plotësuar dëshirat e tua, do kesh kapacitet për më shumë. Okay. Sepse ti rritesh. Rritesh emocionalisht, nuk je më te njëta pikë që ke nisur. Ti na 10 gjëra që ke dashur, ke plotësuar 5. Imagjino. Je rritur shumë. Sikur të dytë kesh plotësuar. Kështu që, kur amezi vitit, ti të thua, shiko, se unë vërtet pëftoj më shumë, ose kam bërë miq më të mirë, ose kam gjetur dashurinë, po në doja shumë që marrëdhënia ime të shkonte në këtë fazë. To, që çfarë po ndodh? Ti po të hapet goja, më duke se po pastrohesh. Hapet goja shumë në një ambient, edhe nuk e gjumë, të regon që ti po pastrohesh, por shkakon njënë negative. Vërtet? Po. Mendoj që kam fjetur parashik... të ore dhe po vtesh për gjumë. Po mjatë të gjumë. Ja, këshu, shumë së ndë njëtë. O të gjumë, po pastrohesh. Sa në ndihmojnë këto parashikimet, që ne shojmë her pas herë, disa i besojnë, disa janë skeptikë, po sa në ndihmojnë që të shkojmë drejtë synimeve tona? Dhe ju japë një informat janë një pikë shumë të vyër, që vetëm një vajzë, si ne kemi klientë shumë e mirë, e ka thënë njërë në një emision, se ka thënë askush që kam dëgjuar në të paktën. Horoskopi është orientues, nuk është parashikues. Okay. Nuk është fall, nuk është nuk e diu se çfarë mund të mendojnë njerëzit. Nuk parashikon. Horoskopi thotë, Plutoni është përballë diellit. Çfarë shkakton kjo? Shkakton agresivitet, shkakton luftë, shkakton gjëra të tjera. Janë gjëra që ndodhin sepse energjia që stimulohet është e tillë. Nuk ka lidhje me besimin, energjia ekziston. Nuk ka nevojë të shohësh prizën teksa ndizet që të kuptosh. Që ekziston. Ne po përcjellim energji tani. A na pëlqen, a s'na pëlqen? A të japim energji të mirë? Japim. Kështu që është orientues, të thotë që kjo është një fazë e mirë, okay. Që ti të zgjidhësh disa mosmarrveshje. Kjo është fazë e mirë që ti mos flasësh fare. Okej. Okay. Merë parasysh kur ndodha ai sherri pas 2 orësh në dyqan. Në biznesin të, në punën të dhe në zyrë, merë frymë. E të kontrolloj, shifë, thuaj, ndoshta nuk ja vlen fare që... Që ta bëj, kupton? Ndoshta një moment tjetër... Se në fakt shumë zakonisht, me veprimet e nxituara, të nxitura nga impulsi her pas here,
më pas pendohemi pse e bëm. Kishte rëndësi, po. Se reagova ashtu. Po. E sidomos kur bëhet fjalë pastaj për kontrata biznesi, për gjëra të tilla që mund të kushtojnë realisht shumë dhe mund të rezultojnë në humbje. Unë mendoj se te kontratat e biznesit ne kemi të gjitha të kohën, gjithë kohën e mundshme për të reflektuar, por në marrëdhënie ndërpersonale mendoj që po kolegë. Ajo koha e shumtë nuk, domethënë nuk e kemi atë kohën e reflektimit, kështu që kemi tendencën të jemi pak më. Unë për shembull jam shumë impulsive dhe nëse do më duhet të lexoj një kontrat, nuk është momenti i impulsivitetit tim aty. Unë jam impulsive në kur kemi komplikacione, kur kemi retrograde të tjera të tjera. Kështu që ashtu jo të gjithë e kanë qetësinë për të ulur dhe për të menduar 5 minuta. Por në raport gjithmonë duke ju referuar shenjave, energjia kur kemi të bëjmë me një retrograde ose situata të komplikacioneve të kësaj tipologjie. Nëse energjia e të dyjave, sepse po flisnim pak më parë për një shenjë që mund të ketë një sasi agresivitetit të caktuar ose një qasje pak më agresive dhe mund të kemi një shenjë tjetër që ulet dhe reflekton në rastin siç përshkruaj të vetën tuaj. Kur kemi një domethënë energji jo të mirë nga të dyja anët, një qasje më agresive. Çfarë sugjeron në të tilla situata, kur nuk ka kushtet në fillim, që asnjëri nuk qetësohet. Për shembull, unë në impulsivitetin tim nuk mund të ulem të reflektoj 5 minuta. Kjo është punë shumë e gjatë. Okej. Këtë kjo puna e gjatë doja të thije. Shumë e gjatë, këtu fillon problemi. Okej. Se me gjatë që fitojmë kollaj, okej. Aktivizohet dopamina, është hormoni i kënaqësisë, ne na pëlqen, e na pëlqen ajo kollajta, ajo që zgjat pak. Okej. Po që të arrish ti aktivizosh serotoninën, e cila zjat shumë se është hormoni lumturis, duhet një punë e jashtëzakonshme. Duhet ta kesh darë mendjen që unë nga pika A do arrij në pikën B dhe do fitoj këto gjëra për gjithë pjesën tjetër të jetës time. Mos mendo se peshorja e di, në peshorët marrin flakot, jemi të nxituar, kemi shumë probleme deri në momentin që krijojmë balancën tonë. Gjithmonë qëllimi është balanca. Fjorza 25-27 vjeqe, nuk ka lidhje me fjorzën sot, 25 vjeqe. Nuk ka lidhje, fare. Në një herë bitem dhe me veten time, po është një proces shumë i gjatë. Është i dhimbshëm, sepse duhet të lëshojmë shumë nga egoizmi jonë. Edhe duhet pranosh që ke gabim, që ti je gabim në mënyrën se si reagon, vepron. Dhe që ti mund të bësh më shumë se kaq. Sa e vështirë është kjo për një natyrë njerëzore, që të pranoj që jo, problemi jam unë. Nuk janë ata 30 veta që unë i vëgishtin vazhdimisht. Okay. Do t'a zgjidhun. Qërsa, si ekspert e mineralogjie, do na tregosh pak cilët gur mund të mbajnë disa nga shenjat për të sjell fatë mirë, qoftë në komunikim, por qoftë edhe tek xhepi. Po, atëherë do ta ndajmë kështu. Unë do sugjeroj një kristal që e kisha ndërmend për 2024-ën, është edhe minerali që nuk duhet të mungoj, qoftë në trup, qoftë në shtëpi, ose në ambjente të përbashkëta, si që janë zyrkume. Dhe do i sugjeroj një kristal për secilën situatë, pavarësisht shenjës. Në qoftë se fokusi është dashuria, dhe kemi kaluar një marrëdhënie që ka mbaruar dhe ne duam të shërohemi, sugjeroj kunzit dhe roz kuarc, për ata që s'kan marrëdhënie të thyrë, apo duhet të zgjojnë disa emocione të vetja tyre dhe dashuria fillon gjithmonë nga vetja, mos e harroni këtë. Pa dashurinë tuaj nuk ka shans që të ketë nevojë të futeni në marrëdhënie të tjera. Gjeni një herë me veten tuaj situatën, paqen, dashurinë, pastaj me tjetër. Nëse flasim për financa, është shumë e mirë Citrin edhe Tiger Eye. Lidhen me suksesin, lidhen me stimulimin e emocioneve që na çojnë drejt suksesit dhe drejt së parasë. Siç është fokusi mendor, siç është vendimarrja, siç është përqendrimi, lumturia dhe shëndeti e të tjera. Që duhet të kesh një gjendje X që të arrish qëllimet, nuk mund të arrish për një herë pa kaluar rrugën. Nëse kemi kaluar një fazë të vështirë edhe duam të transformojmë, për ata që nuk janë fillestar, është malakajt dhe moldavajt. Janë dy minerale shumë të fuqishme transformuese. Njëri është meteor që ka rënë në tokë para 2 bilion vitesh, njëri është kristal toksor. Ndërsa, për 2024-ën, e kam menduar shumë gjatë, kristalin do sugjeroja, edhe është amethyst. Dhe një qovë se keni vizuri që keni bler para shumë kohë, që sugjeroj të tari merni, pasi
ka bërë ciklin, na duhet një cikli i ri. Çfarë ndodh, ne shpjego pak. A me thjesht një kristal që lidhet me intuitën. Okay. Një intuitë e shëndetshme nuk merret kot me vogëlsira dhe kotësira. Merret gjithmonë me gjëra madhore dhe kupton nëse situata meriton vëmendjen e dur apo jo. Na duhet që të punojmë me intuitën tonë dhe të kuptojmë që në këtë situatë që po e fus vete, në këtë gjendje, vërtet është kaq serioze kjo dhundë vërtet. Të kaloje të përshkruaj gjithë të gjë për të gjendje. Që jam e thjesht një kristal që lidhet me qartësinë mendore dhe balancën emocionale. Është kristal lumturie. Edhe këtë e bën duke korrigjuar problematika serioze emocionale që ka lidhje me stresin, ankthin, mendimet negative, mungesën e përqendrimit. Që mendoj që si vjet, do ishte mirë që të fokusohemi në shpirtin ton dhe në intuitën ton. A ka një mbingarkes energjie nëse kemi një varietet kristalesh në një ambient të zhvilluar? Në qoftë se nuk pastrohen shpesh, preken vazhdimisht, okay. Po, okay. Garkohen, sepse okay. Kristalet kanë super fuqi për thithjen e joneve negative. Okay. Pra, mbrojnë ty, që mos i thithësh ti, se trupi jon thith po njësoj jonet si pozitive si negative, si kristale. Që mos i thithësh ti, i thith kristale. Pra në qëse ti nuk e trajton me dëshurin, nuk e pastron energjin, a e një moment nuk ka më qasith. Edhe ko që ti e mësuar me një x nivelli energjin në ambient, fillon edhe ngarkoher, sepse fillon dhe i thith ti. Besoj që a kemi dhënë këshillat që për kristalet që duhet të marrin personat ndryshëm në vitin 2024, po qoftë edhe për mënyrën se si të kujdesen për ta. Do duhet ta mbyllim me një urim nga ty, Fjorza. Urimi im. Nuk e kisha menduar që duhet të bëja urim, por po më vjen natyrshëm. Një urim ose një orientim siç e specifikove pak më parë, që ne nuk bëjmë parashikime, por mund t'i japim orientime në lidhje Ne kemi superfuqin mbi jetën tonë. Nuk vjen asnjë gjë rastësisht, ne kemi shkuar me këmbët tona aty. Kështu që nëse reflektojmë dhe marrim pak kohë, do kuptojmë që ne mund të kemi një jetë të jashtëzakonshme, jetën që duam ose më mirë nga sa e kishim menduar, vetëm me mundimin dhe me forcat tona. Ne thotë përqendrohemi, të gjejmë qëllimet tona dhe të punojmë për veten tonë. Në mos të bëjmë gjëra që nuk do të pëlqejnin, të na i bënin të tjerë vetes tonë. Ta trajtojmë me dashuri. Ta trajtojmë me dashuri dhe nuk mund ta bëjmë. Bisedë shumë e këndshme, realisht. Shumë e këndshme. Faleminderit vajza. Na përcolle energji shumë të mirë, urojmë që edhe ne të kemi dhënë energji të mirë. Reciproke. Ju ujor, po e shesh studentët. Nuk po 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 të goj fare. Ujor me peshore. Që shkojnë ashtu, shkojnë shumë, në marrëdhënie shoqërore dhe energji kanë shumë.